Jemi përsëri në Boeing për të shkuar edhe tek të ftuarit tanë, tek miqtë tanë të cilët jetojnë në përtej kufiri dhe jetojnë në këtë vendin e bukur të quajtur Uells, të cilin e kemi si destinacion turistik sot dhe me qendra fjala, edhe në Uells paska komunitet shqiptarësh. Kemi përfaqësuesit tanë dhe madje kemi një personazh të quajtur Bledar Meti, i cili vjen nga zyra e emigracionit dhe është menaxher rajonal në Home Office në Angli. Kjo do të jetë big deal, unë nuk e di tamam çfarë është, po do të pyesim Bledin të na e shpjegojë. Një djalë i cili ka ikur nga Shkodra në ëndra Madha, për të bërë pjesë e identitetit të Uellsit dhe identitetit anglez, duke mos e kursyer veten pavarësisht moshës apo çfarë do lloj pengese familjare që të shkojë të studiojë, sa nga njëri vend i Evropës në një vend tjetër, pjesë e Erasmusit sigurisht, e më pas rikthyer përsëri në Shqipëri. Punuar në ministrinë e jashtme e Biri Botës, ashtu, me një nën projektin kthim për një të ardhme dhe për të ardhme më të mirë. Se kur do vi kjo ardhme më të mirë, na pra, kemi kohë që po e presim. Dhe një 10 vjeçar. Po jata diskutoj me Bledin se kur do vi përsëri kjo. Dhe më pas i Biri Botës investoi tek vetja, e sfidoi veten, e kritikoi veten derisa arriti në rangje organizative dhe të shtetërore, le të themi kështu, të Britanisë dhe të Uellsit specifikisht. E po më the që kishte ardhur nga Shkodra. E më la lesë të ndjeri. Po zgjeri. Si klima. Bledar, nuk e di, kemi në rrugë drejt te Bledar, nuk e di na dëgjon. Bledar, përshëndetje. Nuk e kemi. Jo. Nuk e kemi. Mos. Bledar. E kemi. Mirëmëngjes. Ju dëgjoj, por nuk ju shikoj. Ja do merremi me teknikën, do na ndihmojnë që ta zgjidhim disi. Bledi, përshëndetje, si e gjejmë Uellsin sot? Kthej nga Shqipëria, ka plasur dielli. Urojmë që të ketë rregulluar koha dhe andej. Edhe këtu ka pothuajse një javë që kemi një kohë spektakolare. Mm-hmm. E pangjashme për Britaninë. Wow. Fantastike, ka diell, domethënë nuk po bie shi. Na lumturon. Jo, nuk po, exact, sepse dhe më thanë, përshemë hërnje, edhe njerëzit që kanë këshu, dhe më thanë, pak shregullim humorit, shpesh i krasoj, i basin moti anglesë, nuk të shpare, e këshu. Bled, sa ko u bën që po jeton në Uells, ku jetë lokalizuar, tamam? Unë, tamam, jam i përshënur në qytetin Brestonit, që është në periferi. Jam në qytetin Brestoli që është në periferi të Uellsit. Okej. Pra, dhe më thanë, si juridikcion i përket Anglisë. Ah, okej. Sepse Britania formohet nga Uellsi, Anglia, Shkocia dhe Irlanda Veriut. Por, dhe më thanë, është qyteti i fundit i Anglisë, pastaj hynë në territorin e Uellsit. Dhe në që në fillim ke shkuar aty, Bled? Ja, vendosur, po, që në fillim e vendosur në qytetin e Bristolit, pra që si që ta, dhe ma që jashtë një qytet periferik, dhe këtu kam studuar, këtu kam fillu dhe ma të angazhohem dhe punë dhe tjerë, kam pasur një shkutje për 5 viteve, ku kam punuar dhe shtabi i përgjithshëm kryesor i Ministrisë së Brendshme dhe nga emigracionit, sepse Ministria e Brendshme këtu ndahet në dy pjesë, policia dhe emigracioni, për forcë, dhe më thënë, duke që e një vend që është magnet për tërheqje emigrantës, dhe që që prandaj, dhe më thënë, ka specifike për kundrejt vendeve, që si është për shemë në Shqipëria që Ministria e Brendshme dhe Ministria e Brendshme dhe nuk ka, dhe më thënë, nuk i nëvejtë që të ndahen, dhe më thënë, në dy dek, kurse në Britaninë ndahen, dhe më thënë, në mënyrë të mirë tjilë. Policia dhe emigracioni por simbolohen nga çadra e Ministrisë së Brendshme në Brazili. Dhe pastaj më rikthyer sërish, domethënë në 2018 në këtë qytet. E ku për momentin domethënë jam shumë i angazhuar me pjesën e Uellsit, sepse pozicioni që marr menaxher i përgjithshëm rajonal për zonën jug perëndimit të Anglisë dhe jugut të Uellsit, që përfshin domethënë Cardiffin, Swansea, Pembroke, pra pothuajse të skajin më të lartë të perëndimit të Uellsit, që një qytet që quhet Pembroke. A ka qenë vështirë ai momenti i parë për shembull, edhe me gjuhën, edhe me këto strukturat, përshtatja, sepse duhet jetë komplet një formë tjetër qoftë edhe për të marrë një dokumentacion. Është shumë e vërtetë, domethënë as kërkush nuk mund ta thonë që angazhimi, integrimi, pjesëmarrja, domethënë jetë aktive në shëgjëri një vendet të ndryshme, ne kur levizim qytet, nga Shkodër dhe Shkodër Tiranë, dhe ka diferencë me një lloj sfide.
dhe as më tepër domethënë që të ndryshojmë vend, ku ndryshojmë kulturën, ndryshojmë gjuha. Pamërsisht, unë duke qenë se në vitet e krizës së luftës së Kosovës në vitin 1989, kur vëllezër shqiptarë domethënë u dëburën nga torët e tyre, unë kam punuar për shoqatën bamirëse Christian Aid dhe kam punuar si përkthyes për këto. Edhe kam punuar pikërisht domethënë sepse Christian Aid është e vendosur në Londër, në Waterloo, ku i ka dy zyrat kryesore, dhe kam punuar për dy anglesë që drejtonin domethënë degën e Shkodrës ose degën e Veriut, më mirë them, sepse ishte Shkodra, Malësia e Madhe, Puga, Boshashi dhe Derën Kuks, të cilët njëri vinin nga jugu i Britanisë dhe tjetri pa jugu i Londrës në fund të qytetit dhe tjetri vinte nga pjesa e mesme e Anglisë, pra nga zona e Leicesterit. Kështu që domethënë duke punuar me këto në një farë mënyrë e kisha fyrat e shokën e kulturave duke e kuptuar mentalitetin, mendësinë e tyre, e asma te përgjumën gjithë. Duke qenë që ka ardhur dhe nga Veriu dhe ka shkuar në një vend si Uells, ma mërmendja që mund të na thojë më mirë se askush të përbash këtat që kemi ne me ta. Ashtë shumë e vërtet, nëse flasin dhe më thënë për nërshimin e populatës Uellsit, Anglisë, Shkocisë, Irlandës, Veriut, nuk kam qenë punë në Irlandë, Veriut, kam qenë Republikë të Irlandës, por ka ndryshim. Definitivisht ka ndryshim mes dhe thanë sjeljes se populatës Uellsit dhe Anglisë. Në një mënyrë i gjej shumë gjashëm me shqiptarët, shumë miqësor. Banorët Uellsit janë shumë miqësor. Po, bërtasin si ne, apo? Janë e qikti gjallë, kështu? Po, pra, Kanton. Se, na intereson që ta dim, a e ke gjetur do të veten aty në një vënd si Londra jugore, le të themi. Në të cilin, jemi kurios të dim nga na tjetër, edhe në shqiptar të tjerë a gjejmë në Uells, Bled. Ndo shta ti që punon edhe merresh me emigracionin, mund t'jesh më i sakte, mund të më mirë s'askush. Kur që nuk e disa informacion ke, ka shqiptar shumë në për Uells? Atëherë, do të them diçka që është shumë e veçantë, jo vetëm për mua si shqiptar, por për komunitetin tonë shqiptar, por edhe për evropianë të tjerë që vinë në Britani, dhe më thanë, të gjithë në fillim, më thanë, pothuajse e kuptojnë atë ndryshimin e të mënuarit, e të jetuarit mes evropianëve dhe të britanikëve, domethënë edhe një italian, edhe një gjerman, domethënë arrin të shikojë ndryshime. Pra, kanë diçka unike që nuk e kanë domethënë masë shumë pjesë të tjera të Evropës. Pamërsisht, se me kalimin e viteve fillon të mendon si këto, fillon jeton si këto, fillon mbushjesh si këto. Domethënë unë flas për vetë për 20 vite, për shembull, po flasim për periudha që kam munduar këtu, periudhën 2004-2005 ku kam qenë student në Gjermani, apo një periudhë kur jam shkuar në Shqipëri, domethënë në vitin 2006, pra nga vjeshta 2006 për 4 muaj që kam ndërtuar në Shqipëri, apo në 2013, domethënë edhe pse nuk shquhen domethënë për një kuzhin shumë të pasur siç e kanë për shembull vende si Italia apo Franca, gjithsesi domethënë kur bash pjesë e këtij vend fillojnë të mungojnë gjërat. Pra ajo deri në kohë që kisha hapësirën ose mungesën në këtij vend, ka gjëra që mungojnë dhe të mungojnë madje shumë. Pra kjo demonstron domethënë që gradualisht dhe pa e kuptuar vetvetesh fillon të bash pjesë e vendit dhe shkrihesh domethënë në çdo aspekt të jetës. Dhe i gjejm kështu shqiptarët të asimiluar edhe ata me popullin e Uellsit apo vazhdojnë të ruajnë identitetin e tyre? Në përgjithësi do thoja domethënë që kanë qëndruar goxha mirë, sepse një prej aspekteve besoj që është unike për ne dhe që është në favorin tonë është sepse vetë Britania dhe më thanë njëhet që një vend multikulti, pra si që shprejhe që është e pranushme dhe më thanë edhe nga vetë qeveria, pra që jemi një kom multikulti, dhe në këtë mënyrë dhe më thanë të inkurajojnë që mos ta humesh identitetin, nuk të parajgojnë dhe më thanë sepse flet një gjuhë tjetër apo se flet me tekst apo nuk të imponohen, dhe më thanë që ti është vetëm kështu dhe s'ka ndryshe. Dhe kjo, dhe më thanë,
një gjë shumë e mirë domun për komunitetin shqiptar. Por Bleda, është kjo vetëm në letra, është vetëm kjo e imponuar për shkak të instancave, apo edhe vetë populli uellsian është familjar, është mikpritës ndaj kulturave të tjera dhe i pranon që ta ketë komshiun dhe nga një vend tjetër i botës. Nuk e di si janë ata vetë pas njerëzit. Në përgjithësi dhe më thanë, shoqëria shumë është mjaft e hapur. Masë ka të bëjë edhe pjesa tjetër, më thanë si sistemet, pra imponimi, nësa edhe vetë nga vetë departamentit, ku në përgjithësi janë përpjekur, më thanë, ta godisin, nësa edhe racizmin, dhe në farmaset, më thanë, sepse ke parasysh ka shumë, më thanë, terma që nuk lejohen të përmendin, sepse quhen politikisht inkorrekt, për mos ty pakicat etnike, për mos të ty komunitetin X apo Y, më thanë, është e kjo pjesë. Por në përgjithësi, dhe më thanë, popullsinë britanike unë gjej mjaft të hapur. Masë e vetë, dhe më thanë, nëse mund të thëmë gjuhë vullore Bledar Meti, që unë kam në komplet shoqërisë britanike, mund tjetë, dhe më thanë, ajo shoku që i nodhe i vendet në vitin 2016 me referendumin për të dalër nga Bashkimi Evropian. Dhe po thujzën që shorë bënë 5 vite që është marrë këtë vendim dhe unë akoma, nuk kam bërë paqë me këtë pozicion, se shëshëria ka marrë, por jo vetëm unë, edhe 48% e britanikëve, unë jam pjesë shumë prej grupe dhe që akoma shpresoj një ditë të rëfytë. Po, si shta dhe Noel Gallagher, Bled, tha demokracia sapi, s'kemi që bëjmë, asë nuse doja, po ta shi populli foli, këshu që s'kemi që bëjmë asaj. Bled, e ke djegur pasaportë shqiptare, po vazhdojmë të mbash? Mund të tregoj. Po, britishin e ke marrë të faktën. E besoj, prej ka që kohë është... Ashtë e vërtet, sepse edhe australiant, që vinë, dhe më thanë, që është një prej ishujve, shteteve, kontinenteve ma të zhvilluara, dhe më thanë, në botë, më thanë. E gjithsesi, kur e marrë një pasaport britanike apo evropiane, i gëzohen shumë, sepse potuj se automatikisht sigurojnë edhe akses në një kontinent tjetër. E kështu që duam apo s'duam, ta bën jetën më të lehtë. Po sigurisht. Dhe kjo na, jo, realisht, edhe ne na gëzon dhe na vjen mirë kur shikojmë edhe shqiptarët tanë të cilët munden të lëvizen, se në fund të fundit ata e mbajnë marrëdhënien me popullin ton, e shkëmbejmë kultura, shkëmbejmë informacion dhe vetëm para na çon kjo absolutisht. Bled, do ta mbyllim me ty duke marrë një shije tënden për Uellsin specifikisht si destinacion turistik. Personalisht, cilat janë vendet tua të preferuara të Uellsit? Çfarë do i sugjeroje ti, një treshe si ne, që të vizitonin nesër nëse do vim të vizitojmë Uellsin? Do isha thënë që varet nga shijet, por Uellsi ka shumë për të ofruar. Qyteti i Cardiffit, domethënë, është bashkë kryeqytet i Uellsit. Është fantastik, ka shumë për të ofruar, ka një kombinim, domethënë, mes qendrës re, pra që ka vibracion, mes ka kalan, më thënë, shokullore, pra që është pjesë tjetër antike që ka këtë qytet, dhe mi gjitha që ka dhe pjesën breditarë, pra një qytet që dhe ofrë të gjitha. Detin, qendrën re, pra ku ka, më thënë, jetë, gjallëri, dhe pjesën, më thënë, vjetët aspektit kulturor, që është pjesa kalash. Kjo është, më thënë, pjesa kardivit. Unë çdo herë që shkoj në Kardinë, më thanë, shkoj dhe marrë një shije të re. Gjithmonë ka diçka ndryshe që ndodhë dhe qytet. Qytet shumë fantastik për të vizitu. Pastaj, për ne që vim nga Shqipëria, ke pjesën e Suanzis, që kur shkoj me Suanzi, pamërësisht dhe më thanë si shtrimi lartë në veri, si i thojnë përsa i përket detit e tjerë, aty i era palmave të kujton mjaft mirë bregdetin shqiptar, kujton të njështë, më thanë, sinqerisht, që që Suanzi është dhënë për ta vizitu, pastaj ke Pembroken dhe një qendër që quhet Tenby, ku ka një park turistik, resorse, ku mund të shkosh për pushosh, dhe është shumë fantastik për të kaluar disa ditë aty. Pastaj është pjesa tjetër, më thanë që këto janë të shumër pëshuar për parqet kombëtare, edhe një prej parqeve kombëtare më të preferuara është, më thanë,
parku i Snodonjes, ku është edhe mali më i lartë, pika më e lartë, domethënë në Uells, pra domethënë ka edhe aspektet e tjera që nëse dojmë të shkutesh nga zhurma, nga jeta, domethënë e përditshme, atëherë mund të vizitosh parqe fundare që janë mbreslense. Spektakular. E besojmë. Ku përshifnim për Uellsin, e pam edhe këtë diversitetin e relieve të cilat mbizotëron goxha nëpër Uells. I shihet të gjitha, edhe qytetin modern, por edhe natyrën e ruajtur e konservuar më së miri. Bled, ne do të përshëndesim dhe do të urojmë shumë suksese në gjithçka që do të bëj. Faleminderit që pranoi ftesën të ishe me ne. Përpara se të largohem, do t'ju them diçka. Që pothuajse në çdo cep të Britanisë që do shkoni edhe në Uells, ju garantoj dhe ju siguroj që do të jeni shqiptar gjithanë. Atëherë rrugëve del njeriu, bën sikur ka telefon dorë dhe ja kaput një të folur shqip derisa ta gjej një shqipe përballë, do gjej. Absolutisht po, absolutisht. Le falendej gjithë shumë ne, gjithë të mirë. Ishte shumë mirësi, gjithë të mirë. Mirëpafshim, ditën e mirë. Kështu pra sot kemi destinacion Uellsin dhe flasim edhe me shqiptarët tanë. Do të kemi njerëz të ngritur në pozicione të rëndësishme, siç është edhe Bledi në këtë rast, që është një shenjë mirë e komunitetit shqiptar i cili arrin të integrohet edhe në struktura të rëndësishme. Bukur fort, deci me muzikë rikthehemi pas pak. Sot ju pyesim për çfarë keni dashur të bëni ju kur të rriteshit. 069 4103, vazhdon të jetë numri i telefonit.